Kjo është Biblia ime. Dhe unë besoj në çdo gjë që shkruar aty. Çfarë është e vërtet për Jezu Krishtin? Është e vërtet edhe për mua. Jezusi fitoi. Dhe unë jam fitimtar. Unë jam i bekuar, jam i shëruar, jam i çliruar, jam i bekatuar. Në emrin e Jezusit. Amen. Halleluja, lavdi Zotit. Zoti është gjithmonë i mirë dhe mirësia e tij vazhdon gjithmonë. Zoti ka qenë i mirë, Zoti është i mirë dhe do të vazhdoj të jetë i mirë në përjetësi. Pra, nuk është vetëm ka qenë, por ai është dhe do të jetë. Ne kemi mësuar në këto javë që pas bashkës për kryqin e Krishtit. Ne mësuam që në kryq Jezusi mundi mëkatin. Pra, ai tha u krye dhe ai mori mëkatin mbi veten e tij. Kur ai mori mëkatin mbi veten e tij, do të thotë që ai mori gjithë hidhërimin ton, gjithë mërzitjen ton, çdo sëmundje, çdo situatë të vështirë, frikën, pra çdo problem që është në këtë botë, Jezusi e mori në kryq. Dhe me anën e gjakut të tij, a i në lau ne nga mëkatet. Kështu që në qoftë se, çfarë do lloj gjëje që mund të kesh bërë në jetë, ti shkon të kryqi Jezusit dhe i thua Zotit më fal, atere a i të ka falur. Mëkati yt nuk ka më pushtet mbi jetën tënde. Është e mundur që ne ta mundi mëkatin sot në jetën tonë. Është e mundur që me fuqinë e kryqit ne të bëjmë një jetë pa mëkat. Të bëjmë një jetë ashtu si Zoti do. Është e mundur që jeta jonë të ndryshoj. Ka shumë njerëz që thon pastor, po unë nuk ndryshoj dot. Po, ti mund të ndryshosh nëse lejon që fuqia e gjakut të Krishtit të derdhet në jetën tënde dhe në zemrën tënde. Nëse ti pendohesh për mëkatin tënd dhe i thua Zotit, Zot, më fal për mëkatin tim. Dhe ti lejon që fuqia e Zotit, fuqia e fjalës të veproj në ty, atere a i mund të ndryshoj jetën tante. Ne kemi plotë raste në Bibël të njerëzve që Zoti i ndryshoj jetën, dhe kemi plotë raste në kishën tonë që Zoti na ka ndryshuar jetën. Është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë fuqin e kryqit, fuqin e gjakut të Jezusit. Kryqi nuk është që ne thjesht ta mbajmë në qafe dhe ta puthim, por është të kuptojmë atë që ka ndodhur atje. Sepse nëse ti e mban si objekt, nuk ka asnjë efekt. Nëse e mban thjesht për të kujtuar atë që ndodhi atje, nuk ka problem, mbaje. Por ama, nuk është ai objekti që ti duhet të puthësh. Nuk është e nevojshme që ti të bësh kryqin 3 herë apo 7 herë apo 20 herë. Kjo nuk do të çliroj fare, por ti duhet të lexosh Biblën dhe të kuptosh fuqinë e kryqit. Ti duhet të lexosh Biblën dhe të kuptosh se Jezusi vërtet u kryqëzua. Nuk është prallë, nuk është histori, por është e vërtet, është realitet. Dhe në qoftë se ti kupton realitetin e kryqit, fuqia e mëkatit është e thyer në jetën tënde. Mëkati lejoi sëmundjen, mëkati lejoi djallin të vinte në jetën tonë dhe të bënte kërdin, por kur gjaku i Krishtit e shih mëkatin, djalli nuk ka më të drejtë, nuk ka më autoritet që të veprojë në jetën tënde. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë këtë gjë. Por gjithashtu ne mësuam që Jezusi në varr nuk pushoi si jetuari. Në varr ai shkoi dhe u predikoi frymrave të vdekur. Pra në kryq ai mundi mëkatin, në varr ai mundi djallin, ai trokiti në portat e perit dhe i tha: "Jam i gjallë." Dhe ai theu prangat e djallit. Në qoftë se djalli ka vendosur frikën, në qoftë se djalli ka vendosur mos pasjen e shpresës në jetën tënde, atëherë këto pranga janë të thyera në emrin e Jezusit. Në qoftë se sëmundja ka ardhur në jetën tënde dhe ka sjellë frikë për të ardhmen, duhet të kuptosh që kjo prangë është e thyer në emrin e Jezusit. Apostulli Pjetër thotë tek letra e parë Pjetrit, kapitulli 2, vargu 24, me anë të vuratave të tij ne u shëruam. Ai flet në kohën e shkuar. Ai nuk flet në kohën e tashme.
Do thot që fuqia e sëmundjes ka marrë fund. Kush janë vuratat e ti? Janë plagët e ti, janë vuajtjet e ti. Për shkak se Jezusi vuajti në kryq, për shkak se Jezusi derdhi gjakun e ti në kryq, ne jemi të shëruar. Për shkak se Jezusi e theu prangat e djallit, ne do shkojmë në parajs. Ne kemi siguri në parajs. Ne e besojmë, ne nuk themi na e pranof Zoti. Ne jemi të sigurt që Zoti na e ka pranuar. Në qoftë se ti ke besuar te Jezusi, gjaku Jezusi të ka larë, gjaku Jezusi të ka shpëtuar dhe ti je i sigurt që do shkosh në parajs. Nuk e nevojë të presësh deri ditën e gjyqit. Gjoni 5:24 fjala e Zotit thotë që tani ti ke shkuar në parajs. Ti mund ta jetosh qiellin sot. Fuqia e kryqit dhe fuqia që e ngjalli Krishtin prej së vdekurish të jep ty të drejtën që ti ta jetosh që sot qiellin e jetën tënde. Jetoje qiellin e jetën tënde sot. Prandaj duhet të them, lexoje Biblën edhe besoje fjalës së Zotit. Fjala e Zotit thot gjithashtu tek Galatasit kapitulli 3, vargu 13. Krishti na shpengoi nga mallkimi i ligjit, sepse u bë mallkim për ne. Jezus Krishti u bë mallkim për ty. Jezu Krishti u bë mallkim për mua. Prandaj nëse ti ndihesh i mallkuar, nëse nuk ndihesh i bekuar, do të thotë që janë frutet e mallkimit që po të vijnë vërtet. Atëherë ti duhet të thuash, Zot faleminderit që ti më ke çliruar nga mallkimi i ligjit. Përpara disa kohësh, kur një pastor ishte duke shërbyer në një kishë, një grua e kërrusur shkon tek pastori dhe i kërkon lutje për shërim. Pastori lutet për shërim, gruaja shkoi në shtëpi dhe u thot familjes, unë jam e shëruar sepse shërbëtori i Zotit vendosi duart mbi mua dhe ai tha që jam e shëruar nga mallkimi i ligjit. Por ajo ishte akoma e kërrusur. Dhe çfarë ndodhi? Njerëzit e shtëpisë thanë, gjuna kjo, gjyshja jonë. Mendonë sikur është e shëruar, po në të vërtet nuk është. Por ajo grua vazhdoi të thoshte për 3 ditë rresht, unë jam shëruar dhe jam shliruar nga mallkimi i ligjit. Dhe në ditën e tretë gruaja u drejtua. Gunga në kuris u largua dhe ajo u shërua. Ajo besoi dhe filloi të shpalte se ishte e shëruar. Vllai im dhe motra ime, unë duhet të nxis sot që besimi i krishter nuk është besim pasiv. Nuk mjafton që ti të bësh një kryq, nuk mjafton të puthësh kryqin, nuk mjafton që ti të ndezësh qiririn, to janë gjëra koti që nuk janë shkruar fare në Bibël. Por çfarë duhet? Duhet që ti ta besosh në zemrën tënde që Jezusi u ngjall prej së vdekurish dhe ta shpallësh me gojën tënde. Unë jam çliruar nga mallkimi i ligjit. Thuaj një njëri tjetrit, unë jam çliruar nga mallkimi i ligjit. Sepse Jezusi u bë mallkim për mua. Ai më ka shëruar, më ka çliruar dhe më ka bekuar. Prandaj vllai im dhe motra ime, unë duhet që sot të ti të marrësh zemër dhe të ndihesh i gëzuar sepse ti je bekuar në emrin e Jezu Krishtit. Haleluja. Fjala e Zotit thotë tek 2 Pjetrit kapitulli te 1 Pjetrit kapitulli 2, vargu 24. Ai vet kush është ky? Jezusi. I mbarti mëkatet tona. Pra, ai mori mëkatet tona që 2000 vjet më parë. Ai mori mëkatet tona. Ku? Në trupin e ti. Dhe ku i qoj, i gozhdoj në trurin e kryqit të vetë. Mëkati yt është i gozhduar atje. Atëherë dikush do të thojë, po mirë pastor, pse nuk ndihem unë i bekuar? Pse nuk ndihem unë i çliruar? Sepse nuk e ke marrë akoma gjakun e Krishtit. Duhet që ti të pendohesh, ti kërkosh falje Zotit për mëkatin tënd. Është shumë e rëndësishme, sepse mëkati është individual. Nuk mund të ta kërkoj unë për Emanuelin apo për Noemin. Gjithë se cili nga ata duhet ta kërkoj vetë për vetën e vetë. Kërkoj Zotit falje për mëkatin tënë dhe lejo që efekti i gjakut të Krishtit të veproj një jetën tënde. Po çfarë thot fjala e Zotit akoma? Ne ishim të vdekur për mëkate.
Pra ne ishim të vdekur, pra ne ishim të pa drejt. Dhe si të pa drejt, djalli kishte të drejtën atë nonte. Por çfarë thot Zoti akoma? Thot, të rojmë për drejtësi. Wow! Kur ti pranon Jezusin në jetën tënde, ti je biri drejtësisë. Ti klasifikohesh i drejtë. Pse? Sepse gjaku Jezusit të lanë nga mëkati. Nuk ka asnjë solucion tjetër që mund të lajë mëkatin njerëzor. Nuk mund t'i lajmë dot duke lartuar. Nuk mund t'i lajmë dot mëkatin ton duke therrur në një qenj apo në një kafsh tjetër. Vetëm gjaku i Krishtit. Dhe si merret? Duke u penduar, duke shkuar te kryqi, duke thënë: Zot, unë të kërkoj falje për mëkatin tim. Eja në jetën time dhe bëu Zoti im. Unë ta dorëzoj jetën time dhe zemrën time ty. Dhe ti fillon dhe lexon Biblën ditë për ditë dhe studion fjalën e Zotit dhe lejon që fuqia e fjalës të ndryshoj jetën tënde. Pra ne folëm për fuqinë e kryqit, ne folëm për atë që ndodhi në varr, se si Jezusi u ambylli gojën djallit dhe demonëve të tij, se si Jezusi i theu prangat e sklavërisë, ne ishim sklevër për shkak të mëkatit. Ne ishim të shitur, ne ishim të vdekur në mëkatet tona. Por Jezusi e mundi fuqinë e vdekjes, sepse fjala e Zotit thotë që ditën e diel, ai u ringjall. Dishepujt shkuan bashkë gratë të parat dhe pastaj dishepujt të dytët shkuan për të bërë shërbimet e varrit. Por e gjetën varrin bosh. Pse? Sepse Jezusi u ringjall. Fuqia e ringjalljes, ajo fuqi e jashtëzakonshme që ne nuk mund ta kuptojmë dot, por mund ta përjetojmë, por mund ta ndiejmë, veproi në Jezusin. Dhe kjo fuqi na dha ne drejtësi. Amen. Na dha ne liri. Kushdo që beson në Jezu Krishtin, kushdo që beson në të, do të shërohet, do të çlirohet dhe do të shpëtohet. Dhe nuk ka dy rrugë, ka vetëm një rrugë. E vetmja rrugë është Jezu Krishti. Kjo është rruga, pse? Sepse Jezusi erdhi nga qielli në tokë. Jetoi pa mëkat, shkoi në kryq, më pas në varr, nga varri u ringjall dhe nga ringjallja shkoi prapë në qiell. Prandaj ne jemi të sigurt që kjo është rruga e sigurt. Pse? Sepse u përgatit nga vetë ai. Askush tjetër nuk e ka bërë këtë gjë. Ne duhet të ecim në rrugën e Jezu Krishtit. Prandaj unë duhet të thras, edhe duhet të bëj pyetje. A je duke ecur ti në rrugën e Zotit Jezus? Sepse më pas thot, me vuratat e ti, ju u shëruat. Ka marrë fund. Me plagët e Jezusit. Për shkak të plagëve të Jezusit. Ju u shëruat. Ne e dim që në kokën e ti, unë ngull një kuror me gjemba. Në brinjën e ti, unë ngull heshta. Ndërsa në kurizm, shpinën e ti, kam zhiku, ja hoqin nishin. Dhe Jezusi e bëri këtë sakrificë për kë? Për ty dhe për mua. Prandaj sot, i ndërgjeshëm, mere fjallën e Zotit në zemrën tënde. Fjala e Zotit thotë Kolosianët kapitulli 2, vargjet 9 dhe 15. Dhe tek ai banon trupërisht gjithë plotësia e ynisë. Jezusi është hyjnor, nuk është vetëm një profet i thjeshtë, nuk është vetëm një burr i mirë, por është Zoti. Jezusi është Zoti vetë i ardhur në njeri. Dhe ju keni marrë plotësinë të, sepse ai është krye e çdo principate dhe pushteti, të cilin ju edhe u rrethpret me një rrethprerje që nuk u bë me dorë, por me rrethprerjen e Krishtit, me anë të zhveshjes së trupit nga mëkatet e mishit. Pra, Zoti erdhi dhe e mundi mëkatin, kështu që ti dhe unë mund të kesh fuqi për ta mundur mëkatin. Vargu 12 thot, të varosur bashkë me ta, në pagzim, ju dhe u ringjallët bashkë me ta, me anë të besimit
në fuqin e Perëndis, që ka ringjallur prej së vdekurish. A beson se Jezusi u ringjall? Nëse ti beson që Jezusi u ringjall, edhe ti je i ringjallur. Edhe ti ke fitore. Jezusi mundi principatat e errësirës, mundi çdo djallë, mundi gjithë ushtrinë e tij. Kush e jep të fuqinë djallit? Mëkati. Jezusi e mundi. Mundi mëkatin, mundi djallin, mundi vdekjen. Këta janë tre armiqt kryesor të njerëzimit. Ne ishim sklavë të mëkatit, që të çlirohet një sklav, duhet që të paguhet harraqi. Paga. Jezusi nuk pagoj me lek, nuk pagoj me arru, po me çfarë pagoj? Pagoj me gjakun e ti. Që do të thot kjo? Do të thot që ti je i çmuar. Thuaj me mua, unë jam i çmuar. Sepse Jezusi më bleu me gjakun e ti. E shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë të gjë. Që ti ke vlera në Jezu Krishtin. Dhe fjala e Zotit vazhdon, vargu 13. Dhe bashkë me të, Perëndia ju dha jetë ju, që kishit vdekur në mëkate, në parethprerjen e mishit, duke ju a falur të gjitha mëkatet. Nuk ka mëkat që ti ke bërë që nuk është i falur. Nuk ka mëkat që mund të qëndroj për para gjakut të Krishtit. Prandaj shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë të gjë. Dhe vargu 14 thot, ai e shlefsoi dokumentin e urdhërimeve që ishte kundër nesh. Djalli ka plane kundër nesh. Djalli ka plane për të mjedhur, për të vrarë dhe për të shkatruar. Por kur ti ke gjakun e Jezusit dhe ti shpall gjakun e Jezusit rreth në qark te, kur ti ke fuqinë e ringjalljes, kur ti e di që Jezusi u ngjall prej së vdekurish, atëre djalli nuk ka fuqi të të preki ty. Nuk ka akses të të preki ty. Nuk ka fitore mbi ty. Ti ke fitore. Ti mund të bësh gjithë shka me anë të Krishtit që të forcon, dhe ti mund të nënshtrosh do pushtet të djallit po shka me të tua. Ti ke autoritet të thuash, çdo principat e djallit është po shka me të mia në emrin e Jezusit. Sepse unë qëndroj në drejtsinë e Zotit. Ti nuk e pse pranon akuzat e djallit. Djalli do vi gjithmonë me akuza, por ti nuk do pranosh akuzat. Ti do pranosh atë që ti je në Zotin. Unë jam drita e botës, unë jam kripa e tokës, unë jam fëmijë i Perëndis, unë kam fuqinë e ringjalljes dhe me këtë fuqi unë mund të ligun. Zoti ti jep fitore. Amen. Dhe fitoria do manifestohet sepse a i e ka zhvërsuar këtë loj fuqia në jetën tonë. Vargu 15, fjala e Zotit thot, dhe mbasi i zhveshi pushtetet dhe principatat u atregoj sheshi njerëzve, duke nga dhënyë mbi ta. Zotit i zhveshi djallin nga çdo pushtet. A i e zhveshi në kryq. Djallin mendoj se do fitonte kur e kryqizoj. A i e gjveshi në varë dhe a i e gjveshi kur u ringjall. Prandaj shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë të gjë. Fuqinë që Zoti ka për ne. A i e ka korur këtë fuqinë për ty dhe për mua. Lufta nuk është ndërmjet Jezusit dhe djallit, sepse kjo luft përfundoj një ere për gjithmonë. Jezusi fitoj. Lufta është ndërmjet teje dhe djallit që ti të mos besosh gënjeshtrat që djalli flet në mendjen tënde. Por çfarë duhet të besosh? Fjalën e Zotit. Fjala e Zotit thotë që ai e zhvesh pushtetin e tij. Pra nuk ka fuqi, nuk ka autoritet, nuk ka pushtet djalli mbi jetën tënde. Nuk ka pushtet mbi ty. Ti je fitimtar. Ti i lirë. Pyetja është, a e ke ti vërtet Jezusin Zot në jetën tënde? A e ke pranuar ti atë si mbret? Apo si autorin e jetës? Sot unë duhet të them, hape zemrën. Krijo vend për fronin e Zotit në jetën tënde.
Problemi është që ne nuk krijojmë vend në zemrën tonë për fronin e Zotit. Kërkoni që froni i Zotit të ulet në zemrën tënde. Thua Jezus, Zot Jezus, unë të pranoj ty si Zotin tim dhe shpëtimtarin tim. Thua je, eja Zot e Zotëroj jetën time tani. Unë e shkatroj fuqinë e mëkatit. Unë jam i pastruar nga qaku i shenjit. Unë e hedh krenarin time poshtë. Në emrin e Jezus. Amen. Gjova im dhe modra ime, një nga problemet kryesore është kurora tona. Ne kënduam i herë kurorat dhe pastaj këndoj. E dini që simbolizon kurora? Kurora simbolizon problemet e tua, jetën tënde, krenarin tënde. Është shumë e rëndësishme që ne të përulemi në dorën e fuqishme të Perëndisë. Fjala e Zotit thotë, përuluni në dorën e fuqishme të Perëndisë. Pra kur ti vjen në kishë tu, hajde që në orën 10 e gjysëm, kape që në këngën e para dhurimin. Mos hajde gjysëmore me vonesë. Kur ti vjen në kishë këtu, mos rime tua në xhepa. Ne thamë që kisha ndryshon nga kafeneja. Ndryshon madje edhe nga shkolla. Në kish ti duhet të jesh aktiv. Kisha ndryshon madje edhe nga stadiumi. Në stadium janë 12 me 12, 11 me 11 lojtarë që luajnë, i bie 22, ka dhe ca rezerva nga çdo hang, ka dhe trajnera 2, ti je thirrur që të luash në fush, nuk je thirrur që të rish edhe të shikosh. Pra në shumë e rëndësishme që çdo besimtar duhet të tharasë emrin e Zotit. Çdo besimtar duhet të ngrihet, të lavdëroj Zotin, të ngrej duart lart, të flasim me gojën e vet, të adhuroj. Jo vetëm me gojë, por dhe me zemër. Zoti do gjithë qenien tonë. Nuk do vetëm pastorin, nuk do vetëm grupin e adhurimit, por do gjithë kishën. Ai do të gjithë ne të adhurojmë. Unë, grupi adhurimit, apo në një tjetër që bën lutje, ju ndihmojmë dhe ju nxisim që ju të bëni adhurimin tuaj. Por ju duhet të bëni adhurimin tuaj. Është shumë e rëndësishme kjo. Fjala e Zotit thotë Joeli kapitulli 2, në 5 maj, ne do të festojmë 5 jërëshorë, po, 5 jërëshorë, ne do të festojmë Pentakostin, ditën kur fryma e shenjtë zbriti mbi kishën e vetë, tek pallati i sportit Aslan Rusli, në orën 11, mbajni mend. Pra, nuk do jemi këtu, po do jemi atje, do mblidhen gjitha kishat e Shqipërisë. Dhe do adhurojmë Zotin së bashku dhe do lutemi atje. Kështu që ejani, merrni dhe njerëz të tjerë me vete. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Por pse e bëjmë ne këtë gjë? Fjala e Zotit thotë. Joeli, profeti Joel, kapitulli 2, vargu 23. Prandaj gëzoni o bi dhe kënaquni nga zëllonit tek Zoti, Perëndia juaj, sepse ju ka dhënë shiun e parë me drejtësi dhe do t'ju bëj për ju shiun e parë dhe shiun e fundit në muajin e parë. Kush ishte shiu parë me drejtësi? Ishte gjaku Jezus. Ai na fali nga mëkatet. Dhe Zoti pastaj deri mbas 50 ditësh frymën e shenjtë mbi kish. Jezus i tha që unë do largohem dhe do vi një tjetër. Për kë kishte muhabetin? E kishte muhabetin për frymën e shenjtë. Fryma e shenjtë sot është në tokë. Ai tha do qëndroj gjithmonë me ju dhe nuk do hiqet nga toka. Amen. Derisa kisha të merret lart. Është shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë që ne kemi nevojë të mbushemi dhe të pakëzohemi me frymën e shenjtë. A dhe më nuk që tu më ndimo? Majtë në dorë, i plartë që mështu me shpisë. Tani, kjo goda
e vogël që është mbushur me ujë simbolizon zemrën tonë. Donjëherë ne jemi bosh, por donjëherë ne mbushemi. Dhe fjala e Zotit kur thotë të pagëzoheni me frymën e shenjtë, thotë që ne të zhytemi në frymën e Zotit. Dhe le të themi që ky është veprimi që Zoti kërkon nga ne, që ne të bëjmë. Po unë largosh, që ne të zhytemi në frymën e shenjtë. Unë këtu e shikoj me vështirësi këtë godën. Mendoj të tha nga juan dhe nga fundi nuk e shikojnë fare. Por, kjo goda poshtë jemi ne. Ne nuk duhet të dukemi në prezencën e frymën e shenjtë. Ne duhet të mbushemi plot me frymën e shenjtë. Dhe kur ne mbushemi plot me frymën e shenjtë, nuk jemi më ne që e drejtojmë jetën tonë, por është fryma i shenjtë që drejton jetën tonë. Ne do fillojmë të flasim çik më shumë në të tjerat në vazhdim për shijun e frymës, por sot do ta mbyllim, edhe unë do doja që ju të mbani mend çfarë ndodhi në krysh, në varr dhe në ringjallje. Amen. Zoti ju bekoft.